Mirë mëngjes, Pamela. Mëngjes, u dëgju kjo 5-6 dhe në shtëpi jemi. U dëgjua që nuk zgjohet shumë herë, se ka evente, ka angazhime. Ti nuk e di ku ka ardhur, mëse ke pa ndonjëherë këtë emision, është e parë, domethënë. E kam parë, më ka dalë në rrjetet. Të del në këtë nga YouTube, por nuk është se aksidentalisht, domethënë ka dalë Fabi, me siguri se asnjëri nga ne dy. Fabi mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Pamela, dhe mirë se Mirëmëngjes, nëse ju gjeta. Të gjithë të njohin si Bilbili nga Mallakastra. Bilbili është, ti e di çfarë është Bilbili? Shpend. E di këtë domethënë. Koleg, shikoj, ju më bëni disa pyetje që unë i di shumë mirë, por kur më bën këtë vështrimin ti, të ka pasiguria. Ka pasiguria. Si baobabët, për shembull. Pamela, mirë mëngjes një herë dhe mirë se kemi thënë 3 herë deri tani. Duke kaq e bukur live sa ne u shpërqendruam. Faleminderit shumë. Do na këndosh? Direkt kështu. Po jo, prit një herë, se tham Bilbili e nisem me Bilbilin e Mallakastrës. Po. 3 pika, e ke lënë fjalin pa e përfunduar. Ke nisur të këndosh në moshë të vogël, apo jo? Ti je lindur në Fier, por jeni larguar drejt Greqisë. Moshë 1 vjeçare, unë kam shkuar në Greqi për të jetuar. Deri tani para disa muajsh, domethënë, andaj jam rritur, kam jetuar. Po, gjua shqipe perfekt, do të thotë që në shtëpinë tuaj është folur. Prindrit e kanë folur, po. Shqip. Po, na e kanë mësuar. Në nuk e ke këtë theksin tipik grek që e kanë shqiptarët që flasin. Jo, nuk e kam. Nuk e kam. Por ti je nga Mallakastra, me origjinë. Nga Mallakastra, po. Por e lindur në Fier, domethënë ka shumë mallakastriot në Fier, Çom, edhe kosovar. Po ti në këto 3 komunitetet janë të lumtur fierakët. Po, pse e kthyer? Në kuptimin nuk të pëlqente më Greqia, apo... Për punën, më ndihmon më shumë Shqipëria. Është më mirë këtu. Edhe kur kemi koncerte jashtë, i mbyllim biletat nga këtu, plus dasmat, koncertet. Shqipëria është më mirë për momentin, dhe jam kthyer këtej. Bravo. Shumë mirë. Ke nisur të këndosh një moshë fare të vogël i bie, se ti je re akoma. Po, kam kënduar shumë e vogël nga këto festat e shkollës. Ty bën kur të kanë hyrë sipër tavolinës? Që shumë të vogël. Tani sipër tavolinës kam hyrë po skenë. Që nga këto festat e shkollës kam kënduar, po kam kuptuar që muzika popullore më përshtat më shumë, sepse kur unë dal në skenë dhe njerëzit shikojnë dhe këndoj këto këngë të lehta, më kap një ankth, më dridhet pak buza. Ndërsa kur fillova të këndoj këngët popullore, ai që si brenda habitatit tonë. Po, këndoja, isha e lirshme, sepse në shtëpi me siguri kanë kënduar të tjerë para teje, apo jo? Jo, në fakt nuk kemi. Ti ke qenë para fare? Po. A nuk është se mami duke bë punë të shtëpisë për shembull kënote? Jo. Edhe unë këndoj. Kur lash? Po më kanë ndalu, domethënë. Unë ndodhem fqinjet, lutem, lau pak të duar. Shumë mirë. Por, Pamela, ti nuk ke studiuar për muzikë. Jo. Ke një profesion komplet tjetër. Jo, unë kam studiuar për mjekësinë. Mjekësinë, Ama. Po. Që një par mjeke që Je mjek e ti? Po, e kam lënë atë gjë. E ke lënë? Po. Shumë gabim ke bërë, shumë gabim. Të prezantoj një tjetër mjek. Po pse, flisni të dy bashkë. Ke lënë mjekësinë e të mërshme. E ke lënë mjekësinë apo jo? Shumë mirë, ke bërë shumë mirë. Në fakt, unë e zgjodha atë sepse në shkollë në Greqi duhet ta zgjedhësh një degë me patjetër. Unë, kjo ka qenë ëndra ime, këtë kam dashur të bëj, po thjesht për ta pasur një diplom. Bërë edhe ça vjet mjekësi, domethënë që Gjallë dhe mjekësinë, po. Po, do nuk e bëhë kimi, biologi, anatomi, domethënë gjithë farmakologji, domethënë. Si kam pasje. Po, si ke pasje, i ke morë provimet, apo? Po, një të ardhme kur kënga mund të mërzitet, okej, unë e di që më mërzitet kur, po e mendon si një opsion të dytë mjekësinë? Nuk e mendoj fare që kënga mund të më mërzitet në jetë. Po të ka qëllu për shembull që duke kënduar nga emocionet, një nga fansat e tu t'i bit fikët, i ke dhënë ndihmën e parë? Jo. Nuk ka qëlluar para punës që një nga fansave të mi t'i bjerit fikët. Kur ke koncert se do vijë unë të bit fikët? Wow. Agjendën e mban vetë? E kërkuar më shumë në për dasma të kujt zone? Ka pasur në çdo zonë, nuk është se kam pasur veç në një zonë. Po ande nga ana jo, nga jugu, ka pasur pak më shumë normalisht, sepse nga ndesh dhe origjina ime. Pushime bëni ju? Bëni pushime? Kur e keni kohën që relaksoheni? Faktikisht, besoj se koha
më e përshtatshme është tani nga janari, që është pak më qetë, sepse vera është full flux, edhe vjetori, festat. Pse nuk dalë llogarit Së për dalë çfarë? llogarit sepse po kërkoj për moshën e doktoreshës, edhe diku më del 2004, diku 94 lindja. E bëjmë në 99 pazari fundit? apo? Mosha nuk tregon. Jo, unë jam e 2004-ës, 22 vjeqe. Jo. Pas se ka i gjë kolek, se ishte 4 vjeç marrë mjekësia. Kështu që ka provim goca, talent taktikë. Ajo goca vogël që ishte te videoklipi, nuk është e jote ja. Jo, ajo është Luna, ka qenë në emision të ju. E Luna ka ardhur sot? Është një gocë shumë. Ka ardhur edhe sot Luna. Sot? Po, më. Ku është Luna? Luna. Lunën. Luna. Se të dua shumë. Kam shumë kohë që s'të kam parë. O bobo, leni mu. O bobo, leni camu. Ju përshëndes Fava Gjagjikelli Gjagjiedli. O, zotë. A, mos më bëni këto se do Sa qaj. e mirë. Qaj me pse Luna në O, fakt sa na ka hyrë në gëzove. zemrën time që kur e kam parë në fillim që më dilnin videot, më ka hyrë shumë në zemër si fëmijë dhe është vërtet një fëmijë angjëllore, e dua Shumë shumë. e rrallë, domethënë që të kesh fëmijë në moshën që është Luna dhe ti të fance e këtyre këngëve. Jo, është po, është vërtet, është e Keni bërë një çuditshme. këngë bashk. Po. Ne dhe me familjen e Lunës shkojmë shumë. Dalim shpesh. Janë shumë njerëz të mirë edhe ata. I përshëndes. Këngëtare 21 vjeç me 20 vjet karrierë, do të thënë, unë nuk kam pa. Po. Edhe mjeke e cila e ka mbaruar me 22 vjeç, prap s'kishe parë. Jo, unë nuk e kam mbaruar. A, e ke Nuk e kam praktisë? mbaruar. Në Greqi, Po. nuk është si këtu. Janë 6 klasë fillore, janë 3 klasë gjimnaz dhe pastaj 3 klasë janë likjo, që aty ti zgjedh një deg. Likjo. Po, likjo quhet. Lice. Lice, po. Nuk e di. Lice, zgjedh shkencore ose Po. E di ke zgjedhur shkencore. Po, edhe aty kam zgjedhur një deg mjekësin, i kam bërë ato 3 vjet, e kam marrë një diplom, po ato e vazhdon pastaj. A, si shkolla e mjekësisë, e kuptoj. si e përgjithshme si para për përgatitore. Aty ndash pastaj bësh. Është sistem pak e shumë ngjashëm kanë austriakët, që mbaron shkollën e mesme me përën, por të quajnë inxhinier. Edhe pastaj ti mund të vazhdosh edhe më tej. Ti ke bërë anatomi, biokimi. Ka bërë gjitha me është nxirr jeta njësoj, domethënë edhe rit tani këndon. Po më mirë këndimi koleg shumë më mirë, të dilë më mirë. Por unë jam kurioze di pse pikërisht tek muzika popullore. Në familjen tuaj ka patur dhe më herët këngëtar. Janë të dyja pyetjet që i e zorum, po ti ishe këtu në studio me ne. Po këtu isha po, edhe një herë Se do tha, me të muzika e lehtë, tha, më dridhe, i tha, nuk kisha. Ndërsa të Po në shtëpia familje s'kishte ti e kënduar këngëtarja vetme, nuk është. A e pra. E vetmi. Gjysh janë nga anë e mamit, thotë që ka pasur zë, por nuk është se ka kënduar. Po jo, nuk është domethënë, por ty tu nxika jeta kur ka festa familjare, domethënë ata. Po. Na këndoj këngë. Po, e shpifur shumë do të jetë, domethënë si nuk të lë të gëzosh, ëh. Jo, më pëlqen. E bëj me. Pëlqen. Projektet e reja, bashkëpunimet, pëlqen më shumë të jesh solo, apo... Më pëlqen edhe bashkëpunimet, por zgjedh që bashkëpunimet e mia të jenë të rava dhe të sakta. Do me thënë ato këngë që do dalin të ngelen gjatë në treg. Unë kam 2 bashkëpunime tani të reja, njëra është me Azia Rapin që e kemi një këngë tashmë, ndërsa tjetra është me Mariglen Haziza, me siguri e një, kush nuk e nje. Tani një gocë ka që bukur, këngëtare, kështu, si ke shpëtu ti pa u hyrë të këto reality show-të të këto, se me sigurit kanë kërku, se s'ka mundësi. Po s'na kanë hirë ne tani, ne jemi për këngë popullore. Do më thënë, je vetë që i ke vendosur që mos të shkosh? Jo, edhe s'ka pas, po nuk besoj se do shkoja. Nuk besoj të shkoja. Në për reality, jo. Jeta jote private si është, do më thënë, sepse ne kryojmë një figurë, do më thënë, dhe mendojmë që ju e në gjithë kohës me një ritëm ndryshe, gjithë kohës para kamerave, tjera. Po ti me siguri me bijame në shtëpi? Po. Nuk është kështu, po, se njerëzit në shojnë, mendojnë se është diçka wow. Po, kur jemi në shtëpi dhe ne si çdo njeri veshim pijame tona, gatuajmë, bëjmë punë të shtëpisë. A pse dhe gatu ti? Po. Ti ke super gostëm. Edhe gatuaj. Po, dhe punë të shtëpisë. A ka kolegë në këtë industri që jeni ju, për shembull, mund të kesh kolegë të mirë që nuk është kjo frika e konkurrencës, që jo po shkojnë në më shumë dasma, kjo jo po shko pa unë. Personalisht nuk është se e kam shumë, se cili ka rrezikun e vet, fatin e vet, por që ka dhe nga ata Ti ndjerë negativet. një herë
këtë presionin e le të themi nga këta lloj kolegësh? Po, edhe mund ta kem dirë, po se kam dhe veten, e kam marrë me pozitivitet. Se cili bën vetë, tregon veten e vet. Pamela, për tekstet shkruan vetë apo është dikush që bën tekste për ty? A ka patur tekste që nuk të kanë pëlqyer dhe ke thënë që nuk i përshtaten zërit tim apo formatit tim? Nuk është se ka pas tekste që nuk më kanë pëlqyer, por kam parë pak që tekstet që blihen sot janë pak të ngjashme me njëra tjetrën. Dhe jam munduar vetë të sill vetë tekstet e mia. Kam marrë edhe unë, patjetër, por që shumicat jam munduar që t'i shkruaj vetë. Pse ke emrin Pamela? Nuk e di. Të pyesi mamën tim për këtë gjë dhe babën. A ka të, domethënë, ti ke linë në 2004, the, apo jo, domethënë, filmin atë kohë duhet të kishte mbaruar, Baywatch. Ne diskutonim ne dy atëherë. 96, domethënë. Atëherë kemi filluar të punojmë në klan. Nuk mendoj se prindrit e mi janë inspiruar nga filmi. Nuk janë nga Pamela Anderson. Mendoj se e dinin çka gotë se kishin bërë dhe... Të shkon shumë emri Pamela. Do të shkon e zonisht. Ty të thon shkurt Pam apo Ella? Pamela. Pamela. E era parë që vuri aksent të greqistes. Pamela. Pamela, je nga të paktat vajza që na kanë ardhur artiste që kanë armbajtje me leje, besoj. Në që kuptim? Pash një Kalashnikov. Ku është Kalashnikov? Nuk është Kalashnikov. Në fakt, unë kam pasur një datë aty dhe për ta mbuluar për më mirë kam bërë atë, por që jam bërë pishmend për gjithë tatuazhet që unë kam në trup. Atëherë këtu doja të dilja. Ke dhëra e kraut edhe për to. Ti tani besoj je pavarur ekonomikisht, pra ke lekët e tuaja. Po. Kurse, sepse me lazer hiqen kolegë. Kanë hequr Ibrahimovic atë punë po bën. Po dhëmb shumë aty. Dhëmb, të me. Dhëmb. Tani shumë sepse ajo të djeg trupin. Mos e provo. Jo, ne nuk kemi. Unë dua, e kam në planet e mia, domethënë që ti heq këto tatuazhe, sepse nuk do t'i mbaj për gjithmonë. I kam filluar për të. E kishe për këtë? Po, mu duk mua si automatik, po që... Qiko, bëj një tanks dhe mbuloj të dy ato. Jo, do hiqen me lazer, po avash se duan kohën e vetë ato. Të falenderoj që na lejove këtë, kjo shumë personale, se ka njerëz që shketi me tatuazhet e mia dhe aty mbyllet biseda. Fakti që Pamela është e hapur ta vazhdojmë këtë, do të thotë ka ardhur këtu me tatuazhet, do që ta ndihmojmë që ti heqi. Pamela duket që është një vajzë e qeshur edhe jashtë kamerave dhe jashtë klipeve kaq bukura. Unë jam gjykuar në fakt për tatuazhet, me që në fjala po të marrësh të keqen. Kjo popullore ka tatuazhe, po në fakt gjithë në moshë pak më të vogël, nuk e mendojmë shumë, bëjmë dhe gabime, por që njeriu nuk e bën tatuazhet që ka në trup. Ti për shembull në jetën tënde vetëm muzikë popullore dëgjon apo ke edhe ti kështu gjëra tjera për shembull? I dëgjoj të gjitha, por populloria më pëlqen më shumë. Domethënë edhe në privatisht. Cili është këngëtari popullor përveç Ylli Bakës që të pëlqen? Marigleni Azizaj. Pamela dhe neve na pëlqen shumë muzika popullore, kështu që për kënaqësinë tonë në shumës, i flet vetes në shumës, por të premtoj që nga sot do filloj edhe unë të dëgjoj muzikë popullore. Po. Po për ne sot do të dëgjojmë diçka se gjyna e jemi dhe ne. Mirë se duke se. Jo, po thoya që tani do ta përzëm, do. Jo, po do të dëgjojmë diçka, ta marrim veten nga intervista e vështirë që po bën ju dhe dy. Do ju këndoj një tekst që e kam bërë këto ditë, do të shkoj ta jet në studio. Kam bërë dhe një film melodike dhe ta shohim. Kjo është ekskluzive, domethënë. Po. E pa dëgjuar më parë, domethënë. Moj maro me e gjata kaldrëmit shkoje me hapa, po së zura më zënt mua, që për dit më thua zdua pse më thua moj maro, shtu bëra i zi u qës më do, nga pas do të vi moj vashëzo, e letë rëzo e më kaldrëmito. Aprovohet. Është poezi, nuk është tekst. Fantastike. Jo, është poezi me një vend që bazohet tek folku i asaj zonë. Ku e ka shpinë Maro? Nuk ja tregojmë shpinë se i vete rada gjatë. Po të shkojmë Maro, zonë. Po themi që e mban mend, se ndodh që dhe mund të jetë një vijë melodike e çastit edhe harrohet. Nuk janë gjithë si puna jonë që nuk e mbaj mend çka kemi thënë. Zakonisht vjet melodike që vjen te teksti. Shumë e bukur, shumë e bukur. Që fantastike, shumë urime Pamela. Kështu e feju martu, do më jos.
Kemi ko për këtë gjë. Kemi ko. Nuk je vetëm, edhe ti ke ko, pra daj më bold më, do më thënë, me këtë gjëndja ankthi që nga ke kryu në studio. Amelia, shumë faleminderit, që shumë kënaqësi të ishe me ne sot. Urojmë evente plot, edhe të arshim në të dasma jote. Dhe po u çmende, mbaroj mjekësin. Jo, nuk besoj se do të çmendem. Po çmendom dëgjoj më. Është më mirë. Të çmendem thua? Por i tani gjithë tjera, domethënë gjithë natën duke kënu. Ja, babaj tipik shqiptar. Po, dhe si kam shumë qef mësimet, unë me thënë. Mirë, okej. Edhe kolegu nuk ishte qenë mësim, dhe vazhdoj. Qa keni me në këngëtarët i shmjek? Qa keni me në këngëtarët? Mirë, pas pak do të kemi i tjetër... Antoni në Shkodër. Do kemi Antoni nga Shkodër.